Krye prokurori i shtetit të Kosovës, si Ismet Kabashi, ka angazhuar prokuror nga shtatë prokurorit komunale për të marrë me mbledhjene provave për keqë e votave në zgjedit e 12 djetorit. Fidhimisht, prokurorë do të meren me mbledhjene provave për keqë në këto zgjedje, që është të në Komisionin Qëndror Zgjedor të vendosë për rivotim në tri komunat të Kosovës, pas rekomandimi që kishtë e bërë paneli zgjedor për ankesa dhe parashtresa. Ky panel ka gjetur shumë paregusi në skëndera e drenas dhe deçanë, si dhe në disa vendvotime në Malishev dhe Lipjan të cilat e kanë dëmtuar procesin zgjedhar. Provat që kanë pasur në dorë gjyqtarët e paneri do të kaloj në duart e prokurorve për ndjekje penale. Si pas kërë prokurorit të Kosovës është caktuar një prokuror në prokurorin e shtetit që do t'i koordinoj punët. Prokurorët komunal nga prokurorit e Prishtinës, Mitrovicës, Pejës, Gjakovës, Prizrenit, Ferizaj dhe Gjilanit do të kërkojnë nga këqëzë dhe paneri për paregullësit që t'i analizojnë ato dhe të vendosin për hapat e tjerë.